Të qarkullosh me makinë në kryeqytet dhe të arrish në destinacion në kohën e duhur është kthyer thuajse në një mision të pamundur. Por a ka mundësi zgjidhje? Her pas here shohim korsit e bicikletave që shtohen gjithnjë më shumë dhe që kanë vetëm pak lëvizje bicikletash gjatë ditës, por cilat janë zgjidhjet më të mira për të disiplinuar dhe për të përmirësuar trafikun në Tiranë. Do diskutojmë gjërësisht me politikanin dhe aktivistin Gerti Bogdani, të cilin e kemi të ftuar në studio. Shumë kënaqësi t'ju kemi në studio, mirë se erdhët zoti Bogdani. Mirë se gjeta, kënaqësia ime. Edhe si një Tiranës, sigurisht që u njihni mirë çdo cep të kryeqytetit. E është e mundur apo shikoj me shtimi makinave i popullsisë edhe pa një sistemim, pa një organizim, pra ndoshta ndërtimet në mënyrë kaotike pas viteve 90 kanë bërë një situatë që nuk e shbëjmë dot, nuk e përmirësojmë dot. Ju thot si një Tiranë që e njeh mirë qytetin, sot fatkeqësisht shumë pak veta vazhdojnë ta njohin qytetin. Sot nëse ec rrugëve apo rrugicave të Tiranës dhe nuk e mban kokën lart, bën kujdes se do të bëj të del në pallat përpara dhe i bie me kokë. Sepse kanë bir kudo. Pra jo vetëm qendër, jo vetëm rrugë kryesore, por mes lagjeve aty që realisht nuk ka vend për pallate. Do të thonë 5-6 metra larg nga komshiu. U ndalësh ndritare me telekomandë, ndrosh stacionin e kanalit të televizorit komshiut, aq afër i kanë bër. Por kjo nuk vjen thjesht nga shtimi makinave dhe shtimi i popullsisë, sepse Tirana po të marrësh Tiranën e ndërtuar që nga koha e italianëve, pra me bulevardin, me bllokun e ministrive, me qendrën, por edhe më pas në vitet e komunizmit, ka qenë shumë e vogël. Pjesa më e bukur e mbetur në fakt, duhet thënë. Pjesa që po çbëhet, sepse për shkakun qendrën sot ti nuk e shef më sahatin e Tiranës, është bërë or muri. Është bërë or muri, dy prej kullave që janë ndërtuar ngjitur me sahatin e Tiranës. Pra dhe ajo po çbëhet. Por ndër vite, Tirana atyre vite ka qenë shumë e vogël, popullësia shumë e vogël, po thuaj se makinat inexistente. Dhe kur pati një rritje të popullësisë dhe një lëvizje vërshim drejt Tiranës, fillim vite 90, të pasurit makinë dhe shtimi makinave vit pas viti, përsëri përballohej dhe trafiku dhe lëvizja. Pra nuk është shtimi i popullësisë apo i makinave që është problemi. Mungesa e një planit mirëfill. Mungesa e një planit mirëfill dhe një vizionit mirëfill. Se ti ndërton një kull sot. Marrim rastin e fundit të lehtë fundit që po jep Bashkia e Tiranës tek rruga e Kavajës. 80 katë kull. Ku do hynë, ku do dalin ata njerëz? Apo tjetra ke gropa e Sedis, 80 katë tjera kull. Ku do hynë, ku do dalin ato njerëz? Në momentin që rrugët nuk zjerohen, qëndrojnë po ato. Në momentin që infrastruktura qëndron po ajo, krijohet më pas trafiku dhe rëndesa, ndotja, sepse gjitha vjen me radhë. Në momentin që ke trafik, ke ndotje, ke ndotje ajri, ke ndotje akustike, ke humbje kohe në parkim, ke shpenzime. Çmimi i naftës sot është 2400 lekë litri dhe trafiku nuk është vetëm çështje e humbjes kohës për qytetarët e Tiranës, banorët e Tiranës. Është kosto reale shumë e madhe. Po thoshte një Ne shpesh zoti Bogdani tregojmë në fakt si një mundësi edhe transportin publik. Do të na kursente shumë para nga ana tjetër. Transporti publik në Tiranë lë shumë për të dëshiruar dhe një pjesë e madhe e qytetarëve që kanë mundësi të lëvizin në mjetet private preferojnë këto të fundit, edhe pse kalojnë shumë orë në trafik, nga ana tjetër kanë edhe një kosto të madh, kanë shpenzim të madh. Absolutisht, sepse transporti publik është në nivelet më skandaloze të Europës. Është për nga cilësia dhe për nga siguria. Njerëzit e ketë ngjeshur si sardele në autobuzet e linjës. Në autobus që nuk kanë kushte, në autobus që nuk janë të sigurt. Në momentin që transporti publik rregullohet dhe është në kohë, pra i sakt, është me kushte dhe standarde, le të themi europiane ose standarde minimale, ku siguria është shumë e rëndësishme, jam i bindur që njerëzit fillojnë të përdorin transportin publik. Dhe rregullimi i transportit publik është pa diskutim një nga hapat që mund të shërbej për zgjidhjen e trafikut në Tiranë, sepse në qoftë se njerëzit kanë një transport publik të sakt, me standarde dhe me kosto normale, atëherë njerëzit përdorin transportin publik. Në këto 7 vite, 8 vite të qeverisë së zotit Velia në Tiranë, çfarë ka ndodhur me transportin publik? Përveç se rritjes çmimit të biletës, nuk ka pasur asnjë lloj tjetër përmirësimi. Dolën autobuzet e famshëm të gjelbërt, njërin aprofundoi në lan, për instalacion në lan. Dolën hibridët e famshëm, po ti shohësh gjatë gjithë pjesës më të madhe ditës, çlirojnë gazra dhe tym. Por për hir të së vërtetës, edhe para se të merrej drejtimi bashkisë nga zoti Veliaj, nuk ka qenë në një situatë më të mirë shërbimi i transportit publik në kryeqytet. Absolutisht, por është bërë domosdoshme që të jetë sot më mirë, sepse sot po shpenzohen para pafund
Momentin që ti sjell të bën një reklam pa fund për autobuzet e gjelbër në këtë rast, dhe ato dështojnë, apo autobuzi tjetër dy të përfundon ke stacioni i autobuzit, fatmirësisht pa viktima, apo të përfundon tek rreth rrotullimit, tek mbi rreth rrotullim tek shkolla ke Universiteti Ekonomik, atëherë tregon që ka shkuar akoma dhe më keq, ndërkohë që ke shpenzuar para pa fund. Për mendimin tim Tirana sot me këto rrugë të ngushta dhe që janë më shumë rrugica se sa rrugë, nuk ka vend për autobus filharmonik tresh. Mua më rastis që shpesh të bëj kryzimin tek Zogu i Zi dhe tek Don Bosco. Në momentin që hyn autobusi filharmonik tresh në kryzim, ty të bllokohet për 10-15 minuta. Blokon edhe kraun tjetër. Po bllokon edhe kraun tjetër sepse mezi merr kthesën, mezi lëviz trafiku e gjitha dhe ke një 15 minutësh derisa ai autobus të dalë nga kthesa. Pra Tirana nuk është sot qytet për autobuzat të mëdhenj, ku njerëzit ngjishen, mezi presin, sepse ka edhe një gjë tjetër. Kohët e pritjes shtohen për shkak të autobusëve të ndenj, sepse ai do ta mbushë autobusin plot. Tirana një nga zgjidhjet mund të ishin autobus më të vegjël, që janë më të shpesht, janë dhe më të shpejt dhe me më pak trafik. Sepse doja të thoja pak më parë kur po flisim edhe për ndërtimet, sepse Tirana sot ka rrugët e 1950-s, ndërkohë që ka kullat e 2050-s. Pra është një qytet që po ngrihet lart, sigurt të ishte në 2050, ndërkohë infrastrukturën e ka si 1950. Si përmirësohet transporti publik? Autobusët ne diskutuam janë nuk janë shumë efikas të paktën, por ka alternativa të tjera sepse edhe autobuzi në vetvete për shkak të trafikut ose parkimeve dyshe në disa raste edhe treshe nuk mund të ti përgjigjen në kohë pavarësisht dëshirës së drejtuesve të kompanive. Shiko, rregullimi i trafikut dhe i parkimit është diçka tjetër, do të bashkia do të krijojë mundësi për parkim sepse njerëzit detyrohen të parkojnë aty ku bashkia ka hequr mundësitë e parkimit. Ti sot ke disa rrugë në Tiranë që janë dhe rrugë komerciale. Duke filluar që nga rrugët e lagjës time të vjetër pra rruga e Durrësit apo rruga Myslim Shyri, që nuk kanë lënë parkim, përveç se mbyt bizneset e zonës, nuk është se kanë ndihmuar shumë trafik, por më tepër rruga e Durrësit është bërë një rrugë vetëm me një kalim, dhe është paga shumë bosh gjithkohë, sepse nuk ka fluks, pra është një zgjidhje e gabuar. Dhe nga ana tjetër ka dy kursi biçiklete në një anë dhe dy kursi biçiklete në anën tjetër, gjë që është totalisht e panevojshme. Pra duke bërë kursi të dedikuara për transportin publik, duke menaxhuar dhe parkimin që njerëzit mos detyrohen të parkojnë dyshe, ti i krijon një lehtësi dhe autobuse. Duke zgjedhur për mendimin tim një nga zgjidhjet është pa diskutim autobus më të vegjël dhe më eficient, atëherë ti jep fluks trafikut të Tiranës. Dhe sa më shumë njerëz përdorin transportin publik, aq më pak njerëz përdorin makinat. Dhe një gjë tjetër që është shumë e rëndësishme tek transporti publik dhe këtë e vuajnë më shumë njerëzit që vinë nga rrethinat e Tiranës për në Tiranë, e vuajnë më shumë studentët që lëvizin nga zonat ku banojnë, jetojnë për në fakultetet e tyre, pra njerëzit që marrin më shumë si një autobus gjatë ditës në Tiranë, duhet paguajnë dy herë biletën. Tirana është një nga qytetet e vetme në botë që nuk ka unifikim të biletës. Kudo që të shkosh në botë, po të blesh një bilet, ti e përdor në gjithë linjën, pavarësisht se ndron edhe për metro po deshën disa qytete. Pra ti e blen biletën një herë dhe e përdor deri në destinacion pavarësisht se sa linja mund të ndryshosh. Kjo është gjithashtu një zgjidhje tjetër për mendimin tim. Mirë, ju e prekë zoti Bogdani që kemi rrugë të ndërtuar në vitet 1950, ndërkohë që sot standardi i zhvillimit të paktën në drejtim edhe të godinave shumë katëshe, jemi si në vitet 2050. Për post faktit që mund të zëvendësojmë autobuzët, filharmonik me autobuz më të vegjël, mund të ketë edhe ndonjë mas tjetër. A ka hapësira për të zgjeruar rrugët? Sa më shumë kalon koha, aq më të pakta janë hapësirat për të zgjeruar. Pra, për shembull, ju keni identifikuar ka mundësi aktualisht për të zgjeruar rrugët në kryeqytet? Ka mundësi, nëse ka vullnet, pa diskutim që ka mundësi. Dhe një nga zgjidhjet e trafikut në Tiranë është pa diskutim hapja e rrugëve të reja, pra zgjerimi i rrugëve ekzistuese aty ku lejohet, por sidomos hapja e rrugëve të reja. Dhe zhvillimi me një plan që në radhë par shef infrastrukturën, pastaj shef ndërtimin. Pra nuk mund të ndërtosh një kull 80 kaçe pa pas infrastrukturën rreth rrotull. Nuk mund të ndërtosh një lagje që është gja e mbingarkuar dhe te mbingarkuar pa pasur infrastrukturën ose pa i krijuar hapësirat. Sot në Tiranë ndërtohet në ato pak hapësira të lira që gjenden, do ngjehet një trekëndsh, një trapez bosh, një cep rrugë bosh dhe hajt të bëjmë pallat. Po se çfarë bëhet pasi me rrugën, kanalizimet, ku do hyjnë do dalin këto njerëz dhe parkimin, nuk e vret mendjen njerëj. Pra, rëndësia ka që kryetari i bashkisë të firmosë lejen për ato biznesmenin që do të bëj pallatin, po se çfarë bëjmë panorët pastaj, nuk është rëndësishme për të. Tirana po të shihet me një sy që ka vizionin për qytetin, ka mundësi që rrugë që ka mundësi të zgjerohen, ka mundësi që ka rrugë të reja që të hapen. Fatkeqësisht ka shumë rrugë që nuk e kanë më mundësinë të zgjerohen sepse sot një pjesë e mirë e pallatëve janë bërë mu buz trotuarit, që s'ke ku ta çosh më dhe ky është dëmi më i madh që është bërë Tiranës.
Ne po shohim gjatë gjithë kohës në pamje, në fakt edhe korsitë e bicikletave, shumë pak bicikleta, ndoshta ka qelluar orari, por në përditshmëri ne që ngasim makina e shohim edhe duket sikur na bëjnë kashillëk nga ana tjetër, korsitë boshe teksa ne mbetemi në trafik për orë të tëra. Shiko, është duhet parë në aspektin natyrë që përdorin bicikletën, pra nuk është shumë bardhëzi. Ash menaxhuash mirë siç duhet kjo ndarja. Nuk dëshojë paktën numrin të bicikletave. Marja, e karrexhatave, rrugëve të makinave për të bërë korsi bicikletash. Nuk besoj se është menaxhuar mirë dhe do një rishikim sepse siç e thash, në rrugën e Durrësit că nu ca ni lvizie tot til me biciclet, ke 4 corsi, pra 2 në jan, 2 në jan. Në rrugën e Dibrës ke 4 corsi, 2 në jan, 2 në jan. Ndërkohë që nuk ke një corsi për ambulanca, sepse është rruga që çon drejt spitaleve. Kështu që në disa zona ke përsëri 2 corsi ku nuk qëllon që të jenë bicikletat në trafik, se si jemi në Holland, që rrin gjithë 30 bicikleta më një herë që të kalojnë në rrugën. Pra mund të jetë një corsi dhe pastaj në momentin e shkëmbimit gjehet mundësia për ta bërë. Pra ka nevojë për një rishikim. Për më tepër, disa prej korsive të bicikleta, si ato në bulevardin kryesor të Tiranës, janë bërë nga 4-5 herë, pra janë hedhur lekët 4-5 herë për të bërë, dhe tani u bës fundi dhe me çavazo, me cepa, betoni, amermeri, që janë dhe të rrezikshme. Pra do vetëm për të shpenzu lekë, se çdo vazo që është vendosur aty është para e hedhur, vetëm për të shpenzu lekë bëhet ajo gjë. Ndërkohë që se çfarë ndodh me sigurinë atij që jep bicikletës, apo të këmsorit, apo të makinës, nuk e vret mendjen njëri. Ndërkohë rrjeti i meqense jemi tek korsitë e biçikletave, rrjeti që është ndërtuar aktualisht në Tiranë, kryesisht në rrugët kryesore, ka nevojë të zërohet edhe më tej sepse edhe një që dëshiron të përdor biçikletën duhet të kalojë nga Kinon Studio për shembull, meqense jemi në Kinon Studio për në qendër në rrugë pa korsi, ndërsa kur futet aty atëherë ka akses. Po patjetër që nëse do ta bësh tamam, do ta bësh të plot dhe të zjeruar. Problemi është këtu që ndër vitet Tirana është punuar vetëm në qendër. Pra shohim qendrën sepse ato e shohin të gjithë, ajo është për reklam dhe aty vin turistët apo tuaj dhe thotë sa e bukur pas ka ndryshuar Tirana. Vin qytetar shqiptar tjerë nga rrethet dhe thotë sa e mirë që ka Tirana, që ka qytet shumë i bukur, ndërkohë që në moment që del nga qendra është qytet i pajetueshëm. Duke përfshirë këtu edhe korsitë e biçikleta. Pra i bie që ta marrësh biçikletën krah, derisa të shkosh në qendër që ty bësh ke korsia. Ose ti improvizosh. Ose ti improvizosh. Pra nëse duhet të ketë zgjidhje, duhet të ketë zgjidhje totale për qytetin. Dhe vëmendja për qytetin duhet të jetë në tërsinë e vet, duke filluar nga Kloika që është majt malit në kufi me Elbasanin, deri në Shëngjergjin Zallbastar, e në Astir, në Kashare, të gjitha me radhë dhe në qendër. Pra vëmendja duhet për gjithë. Respekti për qytetarët duhet për çdo qytetar të Tiranës, jo vetëm për ata që jetojnë, banojnë në qendër, se në qendër banon një grusht i vogël njerëzish, 5000 euro metrin katror se blen dot çdo banor i Tiranës, çdo qytetar i Tiranës. Kështu që në këtë rast duhet një plan që e sheh të gjithë qytetin dhe respekton të gjithë qytetarët. Ne po shkojmë drejt zgjedhjeve vendore. Pra vitin e ardhshëm do të kemi zgjedhje për 61 bashkitë, nëse do të jemi me këtë konfigurim, sepse ka një tendencë. Është punuar prej muajsh me Komisionin Beposaçëm të Reformës Territoriale për të pasur një reform tjetër. Nuk dim nëse do të shkojmë në 94 apo 97, janë dy drafte të propozuara nga opozita. Por për tek saj, edhe me 61 bashkinë do të kemi zgjedhje. A ka një subjekt politik, sepse kandidatët ende nuk janë shpallur zyrtarisht, një studim, një plan të detajuar se si mund të përmirësohet qoftë trafiku në kryeqytet, qoftë mënyra se si mund të parkosh në lagje, sepse edhe ky është bërë një mision i pamundur, të paktën për disa prej rrugëve kryesore, disa prej zonave kryesore. Pa diskutim, dhe unë mund t'ju them që sot, në moment që flasim, ka një plan konkret, ka një studim. E ka Partia Demokratike? Patjetër që është dhe për Partinë Demokratike, për sa kohë e kam unë dhe ekspertët e Partisë Demokratike. Pra ju keni punuar, keni një plan sot për Tiranën? Kemi punuar sepse kemi muaj që punojmë për Tiranën, kemi vite që merremi me Tiranën dhe ka një grup ekspertës që ka punuar në fusha ndryshme, por posaçërisht dhe veçanërisht për trafikun. Dhe janë ekspertët më nxehtë të kësaj fushe. Besoj në qoftë se varësisht se si shkojnë në ditët në vim, është diçka që në vijat përgjithshme pa diskutim që do shfaloset në procesin primar dhe më pas më i detajuar kur të vi koha e vet. Dhe janë njerëz që kanë punuar zyrtarisht, po na konfirmoni që do t'jeni në garë në primare? Tash në varësisht se si shkojnë ditët e ardhshme. Por pa diskutim që ka plane, ka një plan dhe ka zgjidhje. Dhe janë zgjidhje interesante, janë disa zgjidhje që kërkojnë pra vetëm vullnet mirë, pra jo shumë para, por ka dhe zgjidhje tjera pasi që janë të kushtueshme, por ka zgjidhje që janë imediate dhe japin disa efekte të menjëhershme të trafikut, ka dhe disa që janë pak afër investim. T'ju them vetëm një, dhe pastaj do kemi besoj mundësi për ta shpalosur edhe tjetër. Në Tiranë ke të gjithë semaforët të pasinkronizuar. Në momentin që ti kalon me jeshile, sa shkon ke tjetrit ka dalë kuqja.
ose një minimale. Kur kalojnë makinat në krahun e djathtë për shembull, kanë akses edhe njerëzit kalojnë. Edhe njerëzit. Pra, do semafori në këtë rast bëhet pengues trafiku. Pra, kjo është gjë shumë minimale dhe do vetëm një programim të vogël elektronik informatik. Në moment që ti kalon një semafor i shitë, vazhdojnë sekuencë gjithë me radhë, që mos krijosh trafik. Por unë kam një përshtypje që trafikun, drejtuesit aktual bashkisë, por edhe ndër vite, e kanë bërë me vedije. Sepse... Çfarë përfitojnë? Përfitojnë miqtë e vetë, që shesin karburant. Përveç se qytetarët ankohen edhe mund t'i humbasin edhe si elektorat. Jo, konsum total karburanti. Përfitojnë miqtë e vetë që shesin karburant dhe ndërtojnë kulla. Sepse do në realisht Tirana do në ketë disa zona ose disa vënde që trafiku krijohet komplet artificialisht për shkak të keq menaxhimit të bashkisë. Dhe një gjë tjetër që ka të bëjë me keq menaxhimin e qytetit, dhe dalim tek ajo që thash pak më parë që duhen respektuar të gjithë njësoj, shpresoj kemi kohë për ta mbaruar. Po. Është menaxhimi i ndërtimit dhe ndërtimit paleje. Ke pas një aksion të qeverisë, le të themi, të javëve të fundit që ran qetësi. Pra bën 2-3 show, 2-3 dalje për sa ndërtime paleje në Tiranë, mund në qendër Tiranës, dhe thanë ku na mbiu ky 5-6 kate plus paleje, ndërkohë që po të hapi der dritaren e zyrës vetë, kryetari bashkisë e sheh ato kullë që nga zyra e vetë, një palat tjetër nën kaç e kështu me radhë, ndërkohë që dje, policia e Tiranës ka arrestuar një nën 74 vjeçare, se është ka vënë një gardë hekuri për të ruajtur shtëpinë e vet në Shkoz. Pra nga gjithë ai aksion, asnjë i proceduar, asnjë i hetuar, duke filluar që nga inspektori më i thjesht i policisë bashkiake apo policisë ndërtimore të Tiranës e deri te kryetari i bashkisë, ndërkohë që për një gardë hekuri, pra jo për 5-6 kate paleje apo për një pallat paleje, ke një nën që procedohet nga policia e Tiranës. Dhe zoti Bogdani, për ta përmbyllur, jemi në kohë për ta rregulluar Tiranën? Pa diskutim që po, është qytet që është deformuar të mërësish shumë, sidomos të vite të fundit, ku firmosen sot me statistikë, kryetari bashkisë firmos 100 leje ndërtimi në muaj. Dhe unë e kam thënë një në studion tuaj, për një studio tjetër, që këtë periudhë dhe shofim një bum lesh ndërtimi, sepse është në fund mandatit vetë, dhe frika që nuk do ketë një mandat tjetër, po e detyron që të firmosi pa fund. Dhe kjo leja 60 kaçe apo lejet e tjera që po dalin dhe po zbulohen që janë firmosur këto ditë, këto javë, tregojnë që janë lejet e fundit. Tirana, pa diskutim, e deformuar në këto vite, por pa diskutim me shpresë për të ndryshuar. Kërkon thjesht një vizion të qartë, një vizion që e do qytetin dhe i dhimbset qytetit. Është shumë e vështirë për ta rregulluar, por unë besoj që rregullohet. Faleminderit që ishit me ne, zoti Bogdani. Faleminderit. Shumë faleminderit.